Pse nuk jemi rrit prej asaj, do të thotë kohës Tash po du me dalë që aty. Ismeti e përmendi, kemi humb një 10 vjet gjatë kohës së okupimit, atij izolimi total. Edhe i kemi ardhur me një moment kur kemi pas palestra plot, lojtar të huaj sa dush, prej nivelit NBA. Kemi pas trajner Një interes tjetër. kalibrit lartë të ish Jugosllavisë, kroat kryesisht. Me krijimin e kushteve financiare, Se tash prej ka ardhur asaj një nuk nivel tjetër i kërkesave. Me krijimin e kushteve financiare tash ka ardhur një nivel tjetër i kërkesave. Kërkesat e secilit sponsor që vjen në klub është mu bë kampion. Nuk e intereson a ka gjenerat tre, a s'ka qysh mu bë kampion. Federata po e mundson me lujt me shumë lojtar të huaj, me pas shumë të naturalizum. Këto janë çështje që duhet mi analizu edhe mi diskutu. Qartë. Mirë, po do me thonë, për momentin, lojtarët vendor e kanë hapësirën zero. Në çdo klub edhe në shihet tash në reprezentacion. E, që tu tash dhe ke, që tu tash vjen. Po që Dhe kryn Ramize, që tash këm rini. tu po du me dalë. Strategjinë e zhvillimit e bën federata. Klubet e bojnë veç a veç për interesat të tyre, po strategjia, nëse federata ka strategji, animon edhe klube i drejton. E që kjo strategjia pa strategji e federatës do i leju ka 7 lojtarë të huaj, të e di do të të e di do të se sa vetë mujnë me ushtru. Kjo e do të thotë gjatë stërvitjes është numri i limituar i basketbollista me cilët mund me punu treneri e mos të folim do të gjatë lojës. Do të thotë, atëherë kur e hapshim na gojën, o s'po dojna kosovarizime, o s'po dojna pesë lojtarë të huaj. Do të thotë çau do kishim, do kishim validhja, po e dikush dojke edhe atëherë. Dikush s'dojke. Tash çka kanë dish? Pa kishin kanë pesë. Këta zotri çka kanë menu do të kur ka leju ka 8 lojtarë të huaj? A kanë menu do të që pjanë zonë territorin, territor bre kanë për me ngajtë. A kanë menu do të që ata lojtarë vendur, nëse s'janë për ekipe, nëse s'bojnë eksperiencë, ata kur s'mujnë do të me pos performancë të mirë në reprezentacion. Që do me thonë, krejt komuniteti i basketbollit mirën do me Superligën. A pse duhet? Me Superligën mirët veç Superliga. A di atëherë ideja kur u kanë Superligës? O lëni këta budall, të disa e kanë që të entuziazëm, i harxhojnë paret e veta, asë një euro shtetit, fare 0, 0, 0, e këta zotëri që e kanë marrë për detyrë me bë strategjinë, që është bordi ekzekutiv i federatës, le të bëjnë politika për këta tjetë që ta kapim ritmin sa më shpejt. Pyetja më shumë e thjeshtë. Ku dallon do të thotë një kosovar për një gjerman, grek, spanjoll, çfarë amerikan? Ku dallon i ri? Bujar Shehu, kur ka qenë do të thotë trener të ne, të na, po, thoi që shqiptarët i kanë të gjitha mundësitë psikofizike për çfarë dush sporti. Veç tash çfarë duhet me bë, dush me punu. Që do të thotë, djemtë tonë s'kan pas nevojë me prit as mund ndërkombëtarizu. Djemtë tonë s'ka pas nevojë do të thotë me prit me kalu, s'po di çfarë me kalu vëlla. A jemi të lirë, a mujna me shku në salla, a mujna me punu. Ky është Derisa këta bëhen gati për më inkuadru në ligat më mëdha, këta tjetë bëhen gati për këto. Ideja do të na nuk mujna me trajtu do të si rezultat se po marrin pjesë na për gara të ndryshme. A di për çka? Statusi se shteti i Kosovës.